Vetëvendosja, LDK-ja, PDK-ja, AK-ja, krejt janë konë në garë për votat e konservatorëve, ose që shnihin zakonisht e shpesh në media si votat e muslimanëve. Pse ka kaq lakmije garë për kushtimisht votat e muslimanëve? Krejt partit, prej vetëvendosjes deri te AK-ja, kanë qenë në negociata me Eman Ramanin. Në fund, a i shkoj në PDK. Tash LDK-ja po negocion me AKR-n e PD-n e Ferit Aganit dhe listën Integritetin. Ndërsa vetëvendosja ka pasur negociata e bisedime edhe me Avdullah Klinakun. Krejt ca emra njerëzish dhe partish kanë një të përbashkët, synojnë përfaqësimin e konservatorëve. Po, e vërtet, disa prej tyre kanë ngjyrime më shumë muslimane, ama në esencë janë konservatorë të brymosur me vlera konservatore fetare. Të kaluarën votat e konservatorëve kanë qenë të përfaqësuara herë nga PDK-ja e herë nga vetëvendosja. Ama në këto zgjedhje ka ndryshuar loja. Secila parti ka qef me i pas në listë ndonjërin prej politikanëve konservatorë ose fetarë. Janë një elektorat i vogël, e vërtet, por në një garë të ashpër politike, votat e tyre janë të nevojshme. E njëjta vlen edhe për votat e shqiptarëve katolik. Të gjitha partitë kujdesen që me pas në listat e tyre edhe njerëz nga ky komunitet. Në politikë sigurisht garohet për secilin vot. Prandaj gara është kaq e ashpër, prandaj secila parti ka negociuar me Eman Ramanin për shembull. Mbi të gjitha partitë luftojnë edhe për imazh, për perceptimin e të tjerëve ndaj tyre. Përmes këtyre bashkëpunimeve ata synojnë me ndërtu një imazh më konservator, por mi targetu më lehtë votuesit me ngjyrime fetare. Ama kjo na tregon edhe një diçka. Partitë tona janë një mishmash në aspektin ideologjik. Të gjitha partitë janë shndruar në catch all parties, pra parti që s'kan ndaj përcaktim ideologjik, por krejt çka duan është sa më shumë vota në ditën e zgjedhjeve.